Gjithë këto epitete që u dhanë përpara se të ma përmendin emrin, nuk paraqesin diçka që unë i kam. Normalisht janë njerëzit që le të kanë për krah këtë parti, kanë këto epitete. Po sigurisht sot vi para jush duke më pas asë një breng se ideja, projekti dhe platforme e partitike shqiptare pa tjetër se do të kenë sukses. Pjesërisht është e vërtet përveç epiteteve pozitive që më dhanë mund që tha para folësi se kjo parti vazhdimisht është sulmuar edhe të në mënyra shumë të randa, likfiduse, gati 24 vjetë që të eliminohet për skemet politike. Nuk kanë sukses dhe ne tjeni të sigurët se ditët e fundit dhe vitin e fundit ki sukses mungon shumë. Për shkak se sa më shumë armë dhe municion në zjerë armiku, aqë më pak ka shansa që ta dëmtoj këtë parti. Shka du të them? Beteja jonë, të ndruara motra dhe vlezë, për vitit 93 është që me parandalu një rrugë të mbrapsht që këshin marë atëherë me partinë e parë, shqiptarët me partinë për prosperitet demokratik, dhe rruga e mbrapsht të shqiptarëve të Maqedonisë e ka emrin koketim me interesin individual, grupor ose rajonal. Me nda shqiptarët në grupet ndryshme, në fiset ndryshme, dhe definitivisht si tem Macedonasit të eliminojnë çështjen kryesore që me shqiptarët duhet të zgjidhin çështjet si që janë çështja drejtave kolektive të tyre dhe çështja se kujt i përket ky shtet. Normalisht, në këtë betejë tonë shumë të fuqishme dhe këto sulme shumë të fuqishme, nuk është krejtësisht e vërtetë se veç Aliameti dhe BDI-ja janë problem. Të lashja më e madhe janë këto imitacionet e Aliametit, këta opozitat e rrenshme, këta të cilët dalin, mashtrojnë popullin se ne do të realizojmë konstituencën, parlament, drejtën e gjuhës dhe këtë kjo përfundon me një, dy, tri karike të pushtetit dhe vendosja e një shtylle për ta majtë Aliametin pushtet. Pa diskutim, kam munges të brengës për shkak se e shoh se partia jonë ka kapacitete që të prodhoj kuadrë të reja kushtimisht, nuk është kuadrë i ri, vetëm ai që ka mosh të rej, po kuadrë të reja janë edhe ata të cilët për herë të parë i nxjerrin frontin e betejës politike. Valonit e kam pak emocione, vorhoni shumë ma shumë se 20 vjetë merët. Gjithë kemi emocione, se këtë punë e kemi me gjithë zemë, nuk e kemi me shaka dhe me interesa momentale. Kam një urim dhe dëshirë për kumanohen që i shala zgjedhjet e arshme, dalim zgjedhje, krejt bashkë Likpova dhe Kumanova dhe beteja jonë tjetë kryetari Kumanovës, tjetë shqiptarës dhe shumicë jemi shqiptarë. Besoj dhe ta bëjmë. Të ndëruara motrat e vlezër, fjallori i jonë, dhe fjallori im, dhe i Besnikut, dhe i Valonit, dhe i Orhanit, nuk është fjallor dëshirë me godit diken, me përmenda linë, bëdina, po diken tjetër, po është fjallori i të vërtetës. Ne kur themi, pa ndërpres, janë 15 vitet, më të këqia të shqiptarëve të Maqedonisë në qeverisjen e këtyre, kemi shumë fakte dhe shumë argumente. Do të falit, dikush, po aqë mirë është kryetari për dëshërë si informumë për Kumanovën. Ska nevojt jem shumë mirë informumë për Kumanovën, se e shumë qka është të ndonë të topë. Nëse aty, ku numri i shqiptarë si në të topë është shumë i madhë, ka po shkojnë në gjdo fshatë, në gjdo komunë, në gjdo mahalë. Bile është një komunë që përqindje e shqiptarëve në vota është e diskutushme, në Macedonë dhe ne nuk nëzirëm kandidatë, po ashtu si Kërshovë dhe vendet tjera, është i fshatin madhë me 7-8.000 banorë shqiptarë. Dhe herë në fundit, kër isha, kishin shqetsim shumë aktivistët, pashtë, do një me shqetsu mua, kërkoni dhe një angazhim matë madhë. Ma nëzirën listën, 432 votus kishte më pak se sa vitin e kaluar në vjetorë. Dhe të gjithë 432 kishin shku jashtë. Një pjesë kënë që shku në Afganistan, një pjesë në Irak, një pjesë në Mali, dhe një pjesë ka sytë kamët në Evropa, apo dikun tjetër. Vetëm kjo argument të
të përdoret. Është argument i bullshit se pozicioni i shqiptarëve pa ndërprerje shkon duke u degraduar. Ne në këtë betejë thrasim të gjithë se të bashkangjiten, do themi hapur se nuk ka rrugë dalje tjetër. Vetëm realizimi i drejtave tona kolektive na i realizon edhe qëllimet tjera. Pa diskutim se në politik nuk është nevojshme vetëm të dalish kandidat apo të jesh njëri i mirë. Dhe duhet të kesh edhe aftësi, duhet të kesh edhe përgatitje të forta që dish ti menaxhosh pozicionet të cilat të ka caktuar populli apo të ka zgjedhur populli. Nuk kam asnjë dilemë në angazhimin tuaj, kam shpresa që kryesoria që do të bëjnë kumanovarët edhe gjithë shqiptarët e Maqedonisë do të jetë një akt i përgjithshëm qytetar, civilizues i çdo populli që ndushkon pushtetarët që 15 vjet kanë mungesë totale të rezultateve. Kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme. Nërsa mbështetja e votës apo dhënja e vullnetit politik opozitës vërtet shqiptarëve, besoni se ka një mesazh të madh për brenda për Maqedonë, sepse keni arrit një shpur të drejtuesve të mashtroni. Për Shqipërinë dhe Kosovën se realisht populli shqiptar në Maqedoni tërsisht është i pakënaqur me lëvizjen përpara të drejtave dhe sigurisht edhe Bashkësinë Ndërkombëtare, që është aliati jonë, Unioni Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, kjo votë i shtyn që ata të jenë më kontribus që ne të lëvizjen përpara. Edhe njëherë ju uroj shumë shëndet dhe shumë sukses. Faleminderit.